Pra, si që kemi njoftuar, unë do t'jem në këto momente në një lidhje direkte me presidentin e federatës tonë të futbolit, zotin Armando Duka. A i është tani në Gjermani, zotin Duka, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Dukeni mirë, jo vetëm me shëndet, po dukeni dhe entuziasë shumë, edhe për shkak të fjalëve që unë ju kam lexuar apo dëgjuar në momentet në dy ditët e fundit. Cila është atmosfera e sot që ne po flasim, jemi 20 tetor përpara ndeshjes së parë të kombëtarës tonë me Italinë. Cila është atmosfera? Tani, atmosfera është e mirë dhe gjëja më e mirë është që futbolistët janë të gjithë të gatshëm për të aktivizuar në ndeshjen. Futbolistët janë në dispozicion të Silvinjës. Le të themi, pa dyshim që duke afru dita ndeshjes, një lloj përgjegjësie më shumë ndjehet tek skuadra, por urojmë që kjo përgjegjësi mos jetë që të tejkalojë nivelet dhe të dëmtoj nivelin sportiv të lojtarëve. Duke qenë se juni në kontakt me ekipin kombëtar në Gjermani, përveç atmosferës, gjendjen e lojtarëve thatë, por ndërkohë unë dëgjova prej jush edhe për të rritur entuziazmin edhe domosdoshme sigurisht dhe e thënë nga presidenti i federatës, ju deklaruat që ne do të fitojmë, do të imondim Italinë 1-0. Qa, Ylli, ne jemi, edhe unë, si që edhe ti që jeni njohë, si mirë i futbolet dhe gjithë shqiptarët në një lëjë mënyrë janë bërë, le themi, specialist tashmë, e njohim forcën e Italisë, e njohim që është një skuadër me kualitet, është kampioni Europës pushi, dhe e njohim dhe skuadrën tonë. Dhe në një ndeshje futbolin, fakt, ky duhet tjetë, koncepti gjithë, në një ndeshje, dhe jo vetëm një ndeshje futbolin. Në çdo lloj gare, njeri u hynë për të fituar, dhe skuadra hynë për të fituar. Kështu që dhe ne në këtë ndeshje do hynë për të fituar. Në fund fundit, ne nuk kemi asgjë për të humbur. Ne kemi fituar Europianin tonë duke qenë pjesë e tij, sepse nuk është se jemi, është pjesëmarrja e Shqipërisë, është po kaq rutinë sa e skuadrave tjera të mëdha. Kështu që ne duke hyrë me këtë mentalitet mund të bëjmë mirë dhe mund ta fitojmë ndeshjen. Pa dyshim që kam besim që mund ta fitojmë ndeshjen. Jo, natyrisht, në ato janë 90 minuta, futbolli është gjithmonë një gjë e papritur, shpeshe, por dhe Italia nuk është se është në kondicionet e veta më të mira. Italia nuk duhet thënë që nuk është ajo Italia më e mirë. Italia ka kualitet, Italia është një skuadër me histori, Italia ka futbolist shumë të mirë në gjirin e saj, të gjithë futbolistët që ka, dhe madje nuk mund të apërsaktosh se kush do tjetë një dhjeqa e pare e Italisë që trajneri do të hedhin fushë. Kështu që, thash, njemi në të ndërgjeshëm apo të përgjeshëm për forcën e Italisë. Por në të njëjtën kohë, dhe skuadra jonë është me kualitet, ne kemi bërë kualifikuset mira, dhe nëse do bëjmë të njëjtën gjë, unë kam besim që do të bëjmë, i druhen faktikisht pak emocionit, dhe unuroj që ne të alargojmë ekipin nga ky lloj presioni, i druhem sidomos minutave të para, sepse thash një stadium si ai i Dortmundit, i mbushur dhe besoj se do ketë më shumë tifozëri shqiptare se sa italiane, ka emocione vetë, e shton më shumë përgjegjësinë. I druhem minutave të para shumë, por ne mund të bëjmë mirë, nëse do luajmë siç luajtëm me Polonin në shtëpi, siç luajtëm me Çekin në shtëpi, ose në fund siç kemi bërë gjithë kualifikuset. Ne kemi pësuar shumë pak gola, jemi skuadra e tretë në kualifikuse për numrin e golave të pësuar, më pak të pësuar. Kemi shënuar gola shumë bukur në kualifikuse. Dhe e njëjta gjë, e njëjta fushë, e njëjti top, se mos ta bëjmë edhe kundër Italisë. Sa është president kapaciteti i stadiumit Dortmundit? Në ndeshje të tilla, domethënë ndërkombëtare, kapaciteti është domethënë 67.000, është komplet i shitur, domethënë do jetë një stadium plot.
fix dhe nuk sa mendoj që janë biletat tona. E tifozëria jonë. Un kam statistika pagash nga UEFA se ku janë shitur biletat. Dhe biletat 22.000 të kësaj ndeshje janë shitur në Gjermani. Dhe duke pas parasysh që ne kemi komunitet madh shqiptar në Gjermani, mendoj që shumica e tyre duhet të jenë shqiptar. Në Shqipëri janë shitur, domethënë nga IP shqiptare rreth 5600 bileta, në Itali 5200 dhe në vende tjera Zvicër, Suedi e tjerë. Dhe kjo më bën mendoj që ne më shumë se gjysma e stadiumit do jetë shqiptar. Dhe ai muri, sepse ai stadium njihet si stadiumi i murit verdit i tifozave të Dortmundit, do të jetë muri i kuq. Dhe ky muri i kuq unë uroj që ta mbështet, ta inkurajoj skuadrën tonë për të bërë sa më mirë, për të performuar sa më mirë. Dhe për të fituar, jo vetëm për të performuar. Jam më shumë, dëshiroj më shumë rezultatin se sa lojë. Ndërkohë, trajneri ynë ka gati ekipin dhe besoj ju, duke qenë president dhe i federatës dhe një konsignosi mi mirë pas trajnerit në këtë rastë, keni në i pak nëjësi duka për ja, për që ka bërë. Disa fjallu për Silvinion, për pjesmare në njëjt, apo të jetë zbëllojit për jashtimin në një veterani, si që në rastit si ka leqit, apo në një gjithë tjetër. Sepse, jo të gjithë dalit e knakjër, kjo është një event i madhë, por... Pa dyshim që këto hapin diskutime, dhe diskutimet janë normale, janë dhe reale, sepse diferencat e futbolistëve të ekipit kombëtar nuk janë se janë shumë të mëdha, janë, letë themi, aty, apo varet nga pozicionet, nga numri futbolistë që ke për çdo pozicion, je i detyruar që minimalisht kesh të dubluar çdo pozicion, dhe kjo bën që të lesh jashtë në i futbolistëve me kualitet. Po, unë nuk dua që ne tashmë, okej, me gjithë se është një gjë e rëndësishme, po këtë gjë e rëndësishme e kemi diskutuar, domethënë për ato që nuk janë, pa dyshim që janë, kanë drejtë mërziten, për ato që nuk janë, nuk duhet diskutojmë më tani, ne duhet diskutojmë për këto që do kemi në fushë kundër Italisë, dhe vetë ne, dhe opinioni, dhe tifozët, dhe media, dhe stafi, dhe kryesisht futbolistët përqendrohen vetëm një gjë, vetëm kundër Italisë. Në fakt, pritshmëria e ndër shqiptarëve në fakt është shumë e madhe. Në një event të tillë të shkosh deri këtu, ju e thatë mjaft mirë që ne e kemi realizuar më shumë se sa duhet objektivin tonë. Ekipi shqiptar është sot në Gjermani, dhe kjo është një gjë e rëndësishme, është për herë të dytë. Por gjithsesi, pritshmëritë, po themi, tona janë... Kemi një kakofoni zerash, lutem. Shikë më ndimoni. Broja pritet edhe pse ka patur shumë pak minuta në Anglija, t'i gojë luajtur e i,